Drejt, përshëndetje për të dytë. Përshëndetje, përshëndetje edhe juve në studio Erza dhe një kënaqësi veçantë t'ju përshëndesim gjithë shikuesit e TV Dugagjinit bashkë me bashkëshortin tim e zonjën Saranda. Këtu jemi pra nga udhëtimi i Mekës dhe Medinës, që kemi ardhur ka 2 ditë tash jemi kthyer. Keni 2 ditë që jeni rikthyer nga këto vende. Si kaluat? Çka ju la më shumë ti përshtypje? Ishtë një atmosferë elektrizuse, por pa dëshim do t'ja fjallin në zonjës si gentleman që duhet t'ja fjallin ma parë grusë teme, në në sëmë të fibra. Përso që Saranda e shpjekon mas mirit. Përshëndetje që dhe në studio. Përshëndetje dhe për ju. Ishtë falimderit. Po, Saranda, vazhda. Po, vazhda. Deshta me pyta që e pyeta zotrin Flamur, cilat ishin përshtypjet e juaja në këtë udhëtim, çka u la më shumë të përshtypje, si erdhi deri tek vendimi që më unis edhe me i vizitu këto vende, edhe verës, sepse duke marrë parasysh edhe temperaturat e larta, si kaluat? Shumë mirë, ishte një dëshirë kamose prej feminizmit, domethënë prej dëshirës për me taku vendin e shajt Mekën. Dhe ashtu edhe ishte pushimi për derisa ne jetojmë në Australi, tash e kena kohën që vinë në pushime. Dhe vendosëm, ishte edhe athirja për shpirtit që vjen nga i madhe Zot dhe ashtu deshti Zoti dhe na e bon dhe erdhëm dhe vizitu vendin e shajt Mekën dhe Medinën e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe çka ishte më interesante është sepse kënaqësia kjo vrudhi i Sarandës që për ta vizituar xhamit e shenjta në Mekë dhe në Medinë, mandej me që jemi në Australi ne kemi pushime verore, kemi atje është dimër tani verë dhe kështu që edhe fëmijë që kemi i kanë rujtur këtu gjyshrit në Gjakov. Edhe çka ishte më interesante është se ka 2 vjet që Saudi Arabia ka lejuar vizat elektronike, pra gjithë bëhet në atë aranjmanin, menaxhimin privat, jo ndërmjet dikujt tjetër dhe ne patë mundësi që nëpërmjet Tiranës të shkojmë nga Athina mandej në Gjeda, prej Gjedës me trenin e shpejt. Tani ishte bërë udhëtimi shumë i lehtë, jo si përpara haxhilere që kishin shumë zorë këtë umër pa mund ta kryejmë gjatë tërë vitit. Fillon pra pasi që kryhet haxhi i madh, që ne quhet Kurban Bajrami apo haxhi i kurbanit, pra kur bëhet ky haxhi një mujor, mandej fillon umra që është haxhi i vogël që bëhet një të rituale, pra tavafi rreth Qabës dhe shkurja 7 herë në Safa dhe Marva, janë dy kodrat rreth Qabës, pra që duhet shkohet 7 herë dhe ne gjithë këto me ihramin që janë ato dy petkat e bardha të rrobat duhet të kemi rrobat e ihram që quhet, që të hyjmë në rrotullimin ke xhamia e shenjtë, pra ke Qabja, dhe aty bëhet 7 herë rreth rrotullimi me falendrimin Zotit, me përkushtimin ndaj bindjen ndaj Zotit një dhe falendrimin për gjithçka që Zoti na ka jap dhe na jep, dhe ajo përkushtimin në vullnetin e Zotit që na bëri neve të kemi domethënë besimin e sinqert, ajo është një mrekulli në vetvete, është një përshkrim, një nuk mund të përshkruhet aty, gati 1.5 milion peligrinazh që bëjnë, dhe aty është një atmosferë elektrizuese dhe shikohet xhamia e shenjtë, shikohet edhe tyrbja e pejgamberit Muhammed paqja dhe Zoti qoftë me emrin e tij, ishte diçka që vetëm mund ta imagjinonim, por jo ta preknim, dhe ne e prekëm dhe për gati 7 ditë gjithsa zgjati udhëtimi ne i takuam vendet e shenjta, vajtëm edhe në malin Hira që është 700 metra mbi nivelin dretare dhe atje shikuam ku i dhënë shpallja pejgamberit Muhammed nëpërmjet melekut Xhebrail Gabriel që i dhënë Kurani i Kerim, Kurani madhështor, pra ishim edhe atje dhe pse ishin temperatura 43 gradë, por ishin temperaturat janë të nxehta, të thata dhe nuk janë kështu një zafarin si është për shembull në Ulqin nga Vijuna edhe në Gjakov që është aplikativ. Aty është një nxehtësi por e thatë, ishte terror, ishte një interesant. Pra ju e përfunduat umrën apo jo? Po, umra ishte haxhi i vogël, pra gjithë janë njëjtat detyrime që i ka dhe haxhi më, përveç se nuk shkohet në malin e pendimit, malin Arafat, dhe nuk gjuhet pra kjo flargu me gur që gjuhet me gur, tjerat janë njësoj, pra dhe kjo ka një mrekullia saj puni, sepse kjo mund gjatë tërë vitit, pra fillon tani nga Korriku dhe deri kur ish haxhi tjetër mund të bëhet umra. Shqiptarët më thanë, pe pak kemi shqiptarë atje tashti në këtë kohë, sepse ish nxehtë, shqiptarët dhe më stepërën vit nga
tetori deri në janar, sepse ishte pak më ftohtë dhe ishte dimër. Por kjo bindje e fortë, kjo përkushtim i fortë dhe kënaqësia që kishe me bashortin tim, Sarandër, kjo bëri këtë gjë shumë të lehtë. Po. Sa arrini që t'jeni gjatë tërë kohës së bashku, sepse padyshim këto vendet e shenjta, vendet islame, ku janë pikrisht me popullësi muslimane, ndonjëherë i kanë edhe këto rregullat ndarje në burrave, grave, veç Saranda për ju? Jo, vetëm kur ishim në namaz, dhe kohën e namazit, dhe aty ishim bashkëpara gjithmonë para kiblës Mekës, është janë burrat, prapa janë grave. Përndryshe, çdo vizitë i kena bo bashkë, po si do qoftë edhe mës kisha qenë afër, jam para Zotit jam shku për medal, mi falemderu për gjitha të mirat, prej çdo frymë që marrim, e marrim prej ti, për gjitha të mira që kena në këtë jetë, falë Zotit i kena duhet me ditë, shnetën, jetën, gjithat dhe vishë pra të falendrejnë nga shku. Edhe si mos kishim kon të të bashkë me 10 metra lërgë ose ishë, e kena pas, unë e për vete ku pas me dalë para përëndisë, mu pëndu për shdo gjohë se që të ka njëri që s'ka gabim, vetëm Zotit është i pam ka të pa gabim, na gjithë kena, dikush ma shumë, dikush ma pak, mi falendru për gjitha gjana që na e për këtë jetë. A i ka qenë që lim jetë edhe jim edhe mildi para pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, para gjithë dëshmorëve në Uhud që na shku në lufta kur bo për Islam, se tash Islamin e kena në dorë, se thoj mundu më fal, u me lëzu kur kush sa nan. Atëherë kena kanë pas ndaluar, më thon Allahu Akbar. Domethënë tani s'kena asnjë ngarkesë. Tani s'ka asnjë bardhë. Për mi falëndëroj Zotin, jam shkuar dhe me dhia advan, kur çdo tjetër. E haxhi ka më qenë obligim, një prej obligimeve që kena çdo musliman, nëse mundet më shku në jetën e vet. Edhe don Zoti inshallah se cili që kanë zemër Islamin dhe Perëndin, ja bë Zoti rrez për më shku edhe me ndi atë shpirtin atë afër me ndi para Perëndis veten. Edhe është një ndjenjë nuk mund ta më përshkru, se libri shkruhet për ndjenja, por i para Perëndis nuk përshkruhet. Unë për veti kur kam qenë në borën e Mekës, domethënë si me lepës dyti, nuk e di as vetë ndjenjë. Edhe kënaqësia më e madhe sepse ti përmende pak kish procedura zorshme me këto policët e Saudi Arabisë që ruajnë të dy xhamiet e shenjta, janë disa vende që mbas të gratë nuk mund të futen, por me një anë, kur ishte para pragut deres të Qabes, pra Kabes shenjtë, polici e hapi atë... Atë ku pa mrekullinë e Zotit. E hapi rrugën dhe i tha zonjës time Sarandës që mund të prekin pragun e deres. Prej, krejtë që kena qenë tavafin të bo, a i ka qenë momenti kur më ka shenja prej Zotit, se unë jam, çdo frymë është Allahi, edhe kena qenë këtë botë të tavafin, do më thonë herën e parë, dytën, kërë kom bohë, nuk di as vetë, vetëm kërën ma ka apë, dyrën ka thonë urna, mërënda kanë qenë asë në 70 bra, jo ma shumë, se cila ka pas lëtën si për me hi, për do është i zote, e më tha urna, edhe kom najtë, ta në ta bëni, se dhe isha në prapë me vazhdu me dikën tjetër, i kom bohë para pragu, do më thonë temelet e Qabes, kom ujtë pi prejkë, mi li gjitha, para me i kamit Ibrahim, kom bo namazin, mëse i kom thona mundet një fem, ka qenë një vajzë dhe rej me nanën e vetë, e kom pa të hajtë, kom thona mundet dhe kjo mas me, unë jëmë dalë, kom liu atë. Aty, unë e shumë njetë e kom pa dritën e Zotit, por aty e kom pa para milionave besimtarë, kur unë isha vetë me a shqiptarë, gjithë ishin nga Indonezia, nga kretë botëm. Aty e kom pa mrekullinë e Zotit, dhe tash nuk di, tash vetëm presim, deri për është prima fundit me dalë pasër për ati. Dhe më thonë, për mu kjo jetë është, për është vetëm sprovë. Kërë jetim mashtrus. Vetëm sprovë, është gjë tjetër. Me bo mirë, me qeni sjellëshëm, me qeni kujdesshëm, mes me lëndu, me falë shumë, por edhe fund me shku pasër për aprendis. Për tjera, do të na falë. Sotrina im, me që tregoj zonja Saranda, që ka pas disa lokacioni ku është dashtë me shku vetëm, ju kishit stres që na të lovi keni mujtë mu shkëput për njëni tjetrit edhe mos me gjithë njëni tjetrin? Absolut stresi normal në garkimi ishtë aty gjithmonë, por tashti ka ndodhur sepse komoditeti i xhamive të shenjta që rreth rrotull brenda 150 metrave janë gjithë rrethuar me hotele, gjithë jemi me celular. Ishim afër në botë tekës. Ne jemi në oborët të xhamive të shenjta, kështu që nuk ishte mundësi për ato si dikur i kishin këto vështirësit të pare të haxhileri kanë pasur, ku s'ka pas komunikacion, ku s'ka pas edhe akomodim, ka që afer xhamive të shenjta. Tashti Erza ishtë interesant, ishtë letësu ka që shumë dhe ne për shemë ishim bërë pakte që u duham nga Meka në Medine me
me trenin e shpejt për 2 orë. Pra për ato shkojnë me autobus të shkretit nga Indonezia dhe India, shkojnë 6-7 orë, kurse ne bëm për 2 orë, se nuk dinin që ekziston API apo ekziston mundësia trenit shpejt si në Medina për Gjeda, si në Mekka dhe si në Mekka për Medina i shtreni shpejt. Pra gjithë kjo mundësi na bën tashti e kemi, nuk e kemi atë ngarkesë dhe barr, si Zoti e thot në Kur'anin Madhështor, nuk ke barr si përpara për fenë ke të lehtë, pra dhe duhet ta përqafosh. Pra kjo është një bindje kur dorëzohet vullnetin e Perëndis. Kjo edhe fjala Islami nuk kupton, Islami nuk kupton bindjen në nështrimi plot ndaj vullnetit Zotit dhe muslimun, dhe më dhënë ato që dorëzohen, ato që këthejnë Perëndis. Dhe pikrish kjo ultim shpirtëror dhe kjo lufta shpirtënore që duhet me sparit me veten dhe shkon dhe e krynë këtë obligim, e gradon shpirtin në zemrën edhe në një shkallë më të lartë, por nën kuptohet duhet një disiplinë e rrept dhe Zoti shef dhe ndin gjithçka, dhe vetëm falënderimet atij takojnë Perëndis Zotit një, pra që na mundsoi këtë udhtim të mrekullueshëm dhe që mund ta ndajmë edhe me ju erza, me gjithë shikuesit e TV Dugagjinit këtë udhtim, dhe ato mund ta bëjnë edhe vetë, me që sot ekziston viza elektronike, po kanë dëshirën e shpirtit. Po gjithashtu besoj mund ta bëjnë. Pra, ju pushimet që keni marrë për pushimet e verës, po themi, ato ditë ja keni dediku këti udhtimi, apo jo? Exact, sa, 10 ditë në total, dhe tani kam vetur edhe një javë, diçka që themi për Australi. Pra, kjo ishte edhe një mrekulli në vete, pra mund të thuash që edhe pare se bëjmë edhe udhtime tjera, erëzë, falenderoj njerëz Zotin për atë mrekullin që na ka dhënë neve, dhe më thënë para gjën, jetën, shnetën, riskun, fatin. Pra, më parë, Saranda kishte në mendje që do të falenderojmë Zotin dhe ta kemi mundësi, kur e pash mundësia që ekziston, dhe shumë e lehtë që shkuam nga Tirana, për 3 orë shkuam nga... Kështë e lotim e maj mirë një. Po, kështë që thash me vete, o Zot, të shkojmë deri në fund, dhe kjo u kry falë Zotit një. Ndërko, duhet të pyes ku i keni vendosur ato tikat, ku do të shkojnë i tutje, cilat janë synime tuaja, për te vendeve të shenjta, zotrina im, unë e pash ju një dhe historian, do shta keni në fokus, në vëmendje edhe ndo një vend historik ose diçka e tillë. Për vendet historike që janë fetare, pra janë malet e shenjta që duhet të vizitohen, pra janë malet e shpadhjes të Teuratit, Talmudit, Mend Sinai, të në Egjipt, apo do të kemi edhe në base e rrugtimin shpirtënor, do të kemi edhe në Jeruzalem, aty ku do më dhënë është dhe vendodhja e ngritjes të shpirtit të Azreti Isas, apo Jezu Krishtit, shtu që lindjes të Azreti Isas në Nazareth. Pra janë disa pika interesante që larëm një mund t'i kryem, por dharë Zoti dhe pa inshallah, pa dharë Zoti, donë Zoti nuk ka asgjë. Pra janë gjëra që bëhen, por me që kjo xhamia e shenjtë aty ku është shpall Kurani në Mekë dhe në Medinë, tani u kryen, ne do të kemi kënaqësinë që edhe në të ardhmen të shikojmë edhe vende tjera, por kjo ishte një përndritje shpirtënore që të shikojmë Qabën nga afër dhe të lutemi para Perëndis në shpinë e Zotit, Bejtulla që quhet, dhe ta bëjmë rreth rrotullimin 7 herë dhe të bëjmë lëvizjen nga Safa dhe Marva bashkë me bashortën. Kjo ishte një deri ke pejgamberi që shkojmë të përshëndesim me një selam që në gjuhën shqipe do të thotë paqe, dhe ta përshëndet. Falenderojmë Zotin që nëpërmjet melekut apo engjëllit Gjebrail, Gabriel u dha edhe Kurani Madhështor. Pra gjithë këtë e bën masandaj pas kësaj çdo gjë e lehtë. Ndërkohë, Saranda, pa dyshim pyetjen po ju adresoj juve, por ju që të dytë jetoni në Australi, pra në Sydney. Si është tjetësh në këtë shtetë si Australia, e në ndërkohë ti jesh një predikuese fetare, ti jesh një muslimane, cila pikrisht nisur nga veshjet, keni vendosur që ti jeni mbuluar, si jetohet në jetën muslimane në një shtetë si Australia? Shumë letë. Në Australi dhe në qeveri, do më thoni, kena që heqen që janë me islam, kena dhe mësuse, kena nuk atje gjitha religionet nuk janë ndalune. Normal, vetëm shka është jashtë ligjit australian, që shkelet, ligjë është për të tonë, si ke të drejtar, si ke minister, por për veshje, për islam, janë edhe në shkollë, po janë fëmite me, janë vajzat me, janë hamë,
Me hijab. Me hijab, janë edhe në fakultete, universitet, do më thonë, atje nuk dalohet. Nuk ka. Edhe pse shërbëlesa në multikulturë. Po. Për mbulesë, une nuk jam e mbuluar, une kom vesh për respekt që jam në emision me ju, dhe normal namazën e bëjtë që falna, por halat nuk jam mbuluar. Së mëna me thonë që ka qenë mbulune, se edhe haqin, duhet mi kërë edhe haqin, por edhe si për ta veshi, besa, ma mirë këtë një vetë në shto se ashtu, nuk, për gjithë si djetë, me edhe ndryshon më dhe një minutë dhe mund qenë e mbulune. Ndjesia. Ndjesia e zonës. Por nuk është ndalur, si kisha pas problem, as më punuas. Dua të theksoj edhe një herë që jam zyrtar i migracionit australian, ka mbi 25 vjet. Australia është një shtet ligjor multikulturor dhe sidomos komunitetet fetare kanë një liri të plotë, të zgjedhjes, të shprehjes, të lirisë, së predikimit dhe sidomos të veshjeve të vendeve përkatëse. Mos harrojmë që ka në Australi gati sot ka gati 2 milion që vijnë nga gatishulli indis, pra Pakistani, Bangladeshi, Sri Lanka, gjithë të vende që janë me shumicë muslimane dhe veshjet e tyre nuk i ndalon Australia për kundrazi, gjithashtu edhe fe tjera, por kjo është feja pothuajse më e përhapur në tashti që po vjen në Australi. Dhe ekzistojnë komunitetet e vjera arabe që janë në Sydney, në vendet mëlaja si Melbourne, gjithashtu edhe shqiptarët me xhamit e tyre të para, xhamit e tyre që i kanë ndërtuar që nga vitet 60-ta, pra ka një komunitet qëndrushëm musliman në Australi dhe respekt shumë të madh si komuniteti musliman australian shqiptar. Kështu që Australia ka këtë të mirë sepse pa dallim kush jeni nga je dhe cili kombi takon në Australi është ligji. Ligji është për gjithë këtë njësoj. Dhe sidomos kur vjen kjo çështje për përkatësisë fetare dhe kombëtare mund lirisht ta predikosh dhe shfaqesh atë. Përkundrazi që se nuk është i shtet sekular, por nuk është një shtet që don të kenë atë përkatësinë krishtere apo e tjerë. Ai është pothuajse është dukur, por sidomos po, dhe kur janë fal festa që është Ramazan, Bajram, ministrat, premierisë tani na kurojnë Bajramin, festat, Ramazanin, xhami shkojmë edhe na japin do ditë që na edhe për festa ndonjëherë ndodh për shemb, kështu që na respektojnë shumë fen ton. Këtë vit që ka qenë Ramazan, ka qenë edhe dukurimet në për qendra tregtare, krejt shumë më ndryshe ka qenë si para 15 viteve, kështu që e respektojnë fen ton. Ishte tamam një festë vërtet. Atje çdo fek, vetëm sa drejt me shtel ligjin nëse shkelet, më se ai nuk pyet ai musliman apo krishter. Unë deshta një pyetje, zotrin Aim, cili është lidhja juaj me Gjakovën, se përmendë Gjakovën në fillim të emisionit, më duket po zonja Saranda nga Gjakova, ma në theksit, po e vrejmë se dhe jemi dy Gjakovarë në studio. Unë kam mestit madhe, pra që unë kam nusën prej Gjakovës familjes Hanës, motës të nderit Lulzim Hanët, që kishtë potelin president, pra Saranda ishë motra vogël e familjes Hana, këtu të vajzë të Aslan Hanës, pra unë jam me origin, pra si e dinin nga Uqini, por i lindur në Sydney, në Australi. Dhe kjo lidhje ime ishte pse ku janë gjyshat janë dhe fmitë, dhe kështu që gjyshat janë këtu në Gjakovë dhe fmitë t'i kena ka njësi kur e kalonë në Gjakovë, dhe në shqiptarët e kena prej ku ishë nusë, ishte edhe burë i kështu. Kështu në Gjakovë, kur të shkajtë? Unë i bindë këti regullë shqiptarë, unë i bindë më dërinë. Mirëta ka qitë, zotri Flamure, në Gjakovë, ku ka ma mirë? Unë jam shumë i lumtë dhe kam felendru zotin edhe për kërë qëmë. Su që adha jo ka kërësin e vetë, ta kejnë burin e mirë edhe pesimtare, edhe unë grunë e mirë edhe pesimtare. Kjo është dorat prej zotit, kur një qeftë si do jenë të lumë tënë, aja është dorat e zotit, se atë është... Mirë kuptim si do mos. Mirë kuptim, po, ashtë. Aja është dorat e zotit. Dhe jore është do qiti me pasë lumë të rinë dhe... Dashurin. Mirë kuptim, po, aja është shumë interesante, pa do dhe nga cili vend, dhe mos dojemi tani lokalista, por zotit dhe repë të pakë, kur të ne pati, në s'ka kush në mërë, dhe une kam pasë dhe Saranda, a kemi këtë. Urojmë të akemi... I përshëndesim e larta. I urojmë më të mirat për ju dhe që pikrisht jeni këtë qift, si që për ju shojmë kështu në harmoni. Kam dhe një pyetje, zotrina em, ju keni edhe një vla binjak, apo jo, zotri Sami. Exact. Në emi dhe Sami, ju. Që të dy për bësëtë toni në Australi, pash ju këshit njës një mision për Boeing. Qëka ndodhe? Po, mirë të shti, ne jemi në Boeing, vazhdojnë emisionet në vijimësi, unë me tepër se kur flasë për të shtijam në Euronews
Albania, ku jam gjithë ato informatet e duhura që vinë me tema përkatëse, dhe ishte hapur Samiu, ishte i angazhuar në televizorin lokale, si në Syri TV, si në TV Teuta, pra vazhdojmë kjo rrëfim historik në përmjet anës vizive. E qartë, mendova që keni kështu një projekt të përbashkët. Jo, projekte nuk kemi, sa me që jemi të angazhuar me punë shumë personale si që kemi, atër nuk në lejon që t'jemi në një punë si televizori, por mund kemi vetëm kështu intervistat të tila që janë blitz herë pas herë e këma pas kohë, pra. E qartë, ne nëse Erza nuk kanë do një pyetje, deshta me e pyet për fund zonjen Saranda, a kome shku në Gjakov? A kome vizit? Për momentin jam Gjakov. A, për momentin jenë Gjakov? A, pra jeni në Kosovë? Pa, ta shumë të tëllë. Prej umrës, prej Mekës, jena në Gjakov. Kena provekimet, familjes. Prej Athina në Tiran, prej Tirane në Gjakov. Dhe gjithë dhe. Tani shkojmë në Ulqin, mande, isha. Shkojmë dhe në Ulqin, se duhet pak, duhet. Se dhe ne pas... Dhe ne pashku në Ulqen nuk e logarisim që i krymë pushimet, pak, disa dita të. Ne ishim për një dhe dita, so ishim për tash edhe para se këtë. Unë të në njerë, Ulqina ku maj mirë në botë i shqiptari Kosovës, se a ish rritë në Ulqen, ka le në Ulqen dhe ish me kur në Ulqen dhe e ka në shpirt, e ka në zemrë në kur Ulqin, kështu që di fjallin e ote që pashku në Ulqen nuk kam qenë pushim dhe kur shka në Ulqin, më ndaj mundu me shku diko tjetër, për pa një fi Ulqinit, së ta dëndë zemrës, të i rritët. Ulqinit është deti tynë. E vërtet. Shumë e vërtet. Jurojnë... Dhe ne për shqiptarën e Kosovës, jemi pothuajse të hupur, se vërtet ishtë një nëmër shumë i vogël i shqiptarëve në Maltezi, dhe mos të ishte kjo influencë e shqiptarëve të Kosovës, base asimilimi plot do të ishte Ulqin. Urojmë të mbajmë këtë turizëm, këtë lidhje të përbashkët. Zotrin e em, zonja Saranda, shumë knatësi që bashkëbisedua me ju, ju urojmë pushimet këndë. Shumë dhe zonjën Erza, studio dhe juve gjithashtu. Faleminderit shumë, ishte knatësi. Erza. Faleminderit.